Duket se shumë shpejt, çdo mjet i regjistruar në territorin shqiptar do të pajiset me një chip, i cili do të kushtojë minimalisht 48 euro. Ministria e Transportit ka hedhur hapa konkret në vlerësimin e propozimit të bërë nga një kompani shqiptaro-portugeze, e cila ka kërkuar një koncesion 35 vjeçar për shërbimin e vendosjes së chipeve në targat e automjeteve. Sipas burimeve nga ky dikaster, kërkesa është marrë në shqyrtim nga një komision vlerësimi dhe është kërkuar opinion autoritetit të konkurrencës dhe komisionerit për mbrojtjen e të dhënave personale. Përmes një letre dërguar ministrit të transporteve më 19 janar, komisioneri Besnik Dervishi është përgjigjur se është takuar me përfaqësuesit e kompanisë shqiptare-portugeze Porta Saber Albania dhe se kërkesat e tyre përmes disa ndryshimeve mund të përputhen me legjislacionin shqiptar. Propozimi për koncesionin 35 vjeçar është bërë nga Porta Saber Albania, kompania e themeluar në 20 prill 2015 në qendrën e regjistrimit të bizneseve. Administratori i kompanisë është Fitnete Sula, i njohur në biznesin e sigurimeve. 80% e aksioneve të kompanisë zotërohen nga Gendian Sula, djali i administratores, ndërsa 20% e aksioneve i ka kompania portugeze Porta Saber, e specializuar në pajisjen dhe menaxhimin e targave elektronike, e cila ka ofruar këtë shërbim në Azerbajxhan. Chipi elektronik IVIS mundëson regjistrimin automatik të çdo makine që është duke qarkulluar në rrugë, ndërkohë që sistemi evidenton mjetet që nuk janë nënshtruar kontrollit teknik, makinat e vjedhura apo ato që nuk kanë paguar taksat vjetore. Kompania parashikon që brenda 3 vitesh të pajisë me chip 360.000 mjete që rezultojnë të regjistruar në Ministrinë e Transporteve.